Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya ilahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet I takojnë Allahut të madhëruar, paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur, dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhëruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Për sot do t'i përgjigjemi pyetjes: a flet Kurani për Isain, të birin e Meryemës? Po, Kurani I shenjtë flet për Isain, birin e Meryemës, paqja qoftë mbi ta. Madje në Kuran kemi një sure të quajtur me emrin Meryem. Kushdo që e lexon Kuranin e shenjtë me arsye, me logjik, dhe thellohet në kuptimin e tij, do të gjejë se në sure të ndryshme dhe në ajete të ndryshme të Kuranit përmendet dhe flitet për profetin Isa, Mesihun, birin e Meryemës, paqja qoftë dhe mbi nënën e tij. Kurani përmend përgëzimin e lindjes së Isait alayhis salam. Për këtë në ajetin 45 të surës Ali Imran, Allahu I madhëruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Kujto kur engjujt I thanë: o Meryeme, Allahu të jep lajmin e mirë për një djalë që do të lindë me një fjalë të tij, të Allahut. Emrin do ta ketë Mesih, Isa I biri I Meryemës. Do të jetë I nderuar në këtë botë dhe në tjetrën, dhe një nga të afërmit e Allahut. Pra ky është përgëzimi I lindjes së Isait që e përmend Kurani I shenjtë. Kurani përmend dhënien e argumenteve të qarta profetit Isa nga Allahu dhe përmend përkrahjen e tij, të Isait, me shpirtin e shenjtë. Për këtë, Allahu I madhëruar në ajetin 87 të surës Bakara thot: وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. Dhe vërtet ne I dham Musait librin dhe pas tij dërguam njëri pas tjetrit të dërguarit. Dhe Isait, birit të Meryemës, I dham argumente të qarta dhe e përkraham me shpirtin e shenjtë. Ndërsa në ajetin 110 të surës Maide thuhet: kur Allahu tha: o Isa, I biri Meryemës, kujtoje mirësinë time ndaj teje dhe ndaj nënës sate, kur të përkraha me shpirtin e shenjtë. Kurani përmend mësimin e tij të librit dhe të urtësisë. Pra mësimin e librit pra Isait, Mesihut, birit të Meryemës, paqja qoftë mbi ta. Dëshmi për këtë është ajeti 48 dhe 49 të surës Ali Imran, ku Allahu I madhëruar thot: Allahu do t'ja mësojë atij shkrimin, diturinë, Teuratin dhe Injilin. Ndërsa më pas Kurani I përmend marrjen e beslidhjes prej tij, prej Mesihut, Isait, birit të Meryemës, paqja qoftë mbi ta.
Dëshmi për këtë është ajeti 7 të surën Ahzab, ku thuhet: dhe kur ne morëm beslidhjen prej profetëve, prej teje, prej Nuhut, Ibrahimit, Musait dhe Isait, biri i Merjemes, dhe prej tyre morëm një beslidhje të fortë. Kurani përmend dhe flet për shenjat e tij të shumta për njerëzit, pra për shenjat e profetit Isa, paqja qoftë mbi të. Dëshmi për këtë janë ajetet 48-49 përsëri në surën Ali Imran, ku Allahu i madhruar thot: ai do t'ja mësoj librin dhe urtësinë, Tauratin dhe Injilin, dhe do t'a dërgoj si të dërguar të bijtë e Izraelit, që t'u thot: unë kam ardhur tek ju me një shenjë nga Zoti juaj, unë krijoj për ju nga balta diçka në formë zogu, pastaj i fryj asaj dhe ajo bëhet zog me lejen e Allahut. Shëroj të lindurin, e verbër dhe lebrozin dhe i ringjall të vdekurit me lejen e Allahut. Ju tregoj çfarë hani dhe çfarë grumbulloni në shtëpitë tuaja. Me të vërtet, në këtë ka shenjë për ju, nëse jeni besimtar. Gjithashtu, shenjat e profetit Isa a.s. përmenden edhe në ajetet 110 dhe 111 të surës Maide. Kurani i shenjtë përmend se Isai është robi i Allahut, i dërguar i tij dhe fjala e tij. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të madhëruar në surën Ali Imran, ajeti 171, ku thuhet: o idhëtar të librit, mos e teproni në fen tuaj dhe mos thoni për Allahun gjë tjetër veç se të vërtetën. Mesihu Isa i biri i Merjemes është vetëm i dërguar i Allahut dhe fjala e tij, të cilën ai për Allahu ja shpalli Merjemes dhe një shpirt prej tij, prej Allahut. Ndërsa në ajetin 75 të surës Maide thuhet: Mesihu, biri i Merjemes, nuk është tjetër gjë veç se i dërguar, para tij kanë kaluar edhe të dërguar të tjerë. Nëna e tij ishte e sinqertë, që të dy ushqeheshi me ushqim. Shiko si u sqarojmë atyre argumentet, pastaj shiko se si largohen nga e vërteta. Kurani e mohon thënien se Mesihu është i biri i Allahut. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të lartësuar në surën Tauba ajeti 30, ku thuhet: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهنون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Hebrejt thanë pra Uzejri është biri i Allahut, dhe të krishterët thanë Mesihu është i biri i Allahut. Këto janë fjalë që i thonë me gojet e tyre, duke imituar fjalët e jo besimtarëve të mëparshëm. Allahu i shkataroft, si po largohen nga e vërteta. Gjithashtu, dëshmi për këtë është dhe fjala e Allahut të madhruar në ajetet 29 dhe 30 të surën Maryam, ku thuhet: ajo bëri me shenjë nga ai, për nga Isai. Ata thanë: si ti flasim ti kujt që është ende e foshnjë në djep? Ai tha: unë jam, pra Isai tha, unë jam robi i Allahut. Ai më ka dhënë librin dhe më ka bërë profet. Pra ajeti dëshmon qartë pra se Isai pra është profet dhe nuk është i biri i Allahut, pra është njeri. Kurani përmend se Mesihu distancohet nga ata që e hynizuan. Dëshmi për këtë janë ajetet 116-118 në surën Maide, ku thuhet: dhe kur Allahu tha: o Isai, biri i Merjemes, a u the ti njerëzve më erdhni mua dhe nënën time si dy zota përveç Allahut? Ai për Isai tha: i lartësuar qofsh ti, nuk më takon mua të them atë që nuk kam të drejtën ta them. Nëse do ta kisha thënë ti do ta dije.
ti e di çka në shpirtin tim, ndërsa unë nuk e di çka në shpirtin tënd. Me të vërtet, ti e njohësi të gjitha të fshehtave. Unë nuk u kam thënë atyre tjetër veç se ata që më ke urdhëruar, adhuroni Allahun Zotin tim dhe Zotin tuaj. Kam qenë dëshmitar mbi ta për sa kohë isha mes tyre, e kur ti më more, ishe ti për mbi qyrësi tyre, ti je dëshmitar për çdo gjë. Nëse i ndëshkon ata e rob të tu, e nëse i fal me të vërtet ti i plot fuqishëm e i urtë. Ndërsa, një dëshmi tjetër është ajeti 64 në surën Zukhruf, në të cilin thuhet me të vërtet Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj, prandaj adhurojeni atë. Kjo është rruga e drejtë, kjo është thënia e Hazreti Isait. Kurani përmend se ata që thonë për hyjninë e Mesihut ose për trinin janë jo besimtarë. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të lartësuar në surën Maide, ajeti 72, që thotë me të vërtet kanë mohuar ata që thonë Allahu është Mesihu i biri Merjemes. Ndërsa Mesihu ka thënë, o bijtë e Izraelit, adhuroni Allahun Zotin tim dhe Zotin tuaj. Vërtet, kush i shoqëron Allahut diçka, Allahu ja ka ndaluar xhennetin dhe vendbanimi i tij është zjarri, dhe për zullumqtarët nuk ka ndihmues. Ndërsa në ajetin 73 të surës Maide, Allahu i madhruar thotë, me të vërtet kanë mohuar ata që thanë Allahu është i treti treve, ndërkohë që nuk ka të adhuruar, pra nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Nëse nuk heqin dorë nga ajo që thonë, patjetër që do t'i godasni dënim i dhëmshëm ata që mohuan prej tyre. Kurani na thotë se është detyrim për të besuar në profetin Isa, në Mesihun birin e Merjemes, dhe në ata që i shpallur atij, pra Injilin. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të madhruar në surën Bekara ajeti 136, ku thotë thuani, ne besojmë në Allahun dhe në atë që na është shpallur neve dhe në atë që i është shpallur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit dhe fisëve, dhe në atë që ju dha Musait dhe Isait, dhe në atë që ju dha profetëve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë dallim mes asnjërit prej tyre dhe atij pra Allahut i jemi dorëzuar. Kurani thotë se shembulli i Mesihut të Allahu është si shembulli i Ademit. Për këtë, Allahu i madhruar në ajetin 59 të surës Ali Imran thotë, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adem, khalaqahu min turab, thumma qala lahu kun fayakun. Me të vërtet, shembulli i Isait te Allahu është si shembulli i Ademit. Ai e krijoi atë nga dheu, pastaj i tha bëhu dhe ai u bë. Kurani përmend besimin e dishepujve për Isait, të havarive. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të madhruar në surën Ali Imran, ajeti 52-53, në të cilët thuhet, kur Isai e vuri re mos besimin prej tyre, tha, kush janë ndihmuesit e mi në rrugën e Allahut? Dishepujt thanë, ne jemi ndihmuesit e Allahut, besuam në Allahun dhe dëshmo se ne jemi musliman. Zoti ynë, ne besuam në atë që ke shpallur dhe e ndoqëm të dërguarin, prandaj na shkruaj ndër dëshmitarët. Gjithashtu, dëshmi tjetër është fjala e Allahut në surën Maide, ajeti 111 në të cilin thuhet, dhe kur unë u shpalla dishepër havarive, besoni në mua dhe në të dërguarin tim, ata thanë besuam dhe dëshmo se ne jemi musliman. Kurani flet për Kurani flet për zbritjen e sofrës nga qielli profetit Isa, paqja qoftë mbi të, me kërkesë të havarive. Dëshmi për këtë është fjala e Allahut të lartësuar në surën Maide, ajetet 112 dhe 113, në të cilët thuhet, kur havarijet thanë, o Isa, i biri Merjemes, a mundet Zoti ynë të na zbres një sofër nga qielli? Ai tha, kini frikë Allahun nëse jeni besimtar. Ata thanë,
ne duam të hamë për e saj, sa të qetësohen zemrat, të dim se na ke thënë të vërtetën dhe të jemi prej dëshmitarve për të. Kurani na flet për përgëzimin e Mesihut, për ardhen e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa ali. Dëshmi për këtë është ajeti 6 në surën Saf, në të cilin Allahu i madhuar thot: dhe kur Isa i biri Merjemes tha: o bijtë e Izraelit, unë jam i dërguari i Allahut tek ju, duke vërtetuar atë që ishte para meje nga Taurati dhe duke përgëzuar për një të dërguar që do të vijë pas meje, emri i të cilit është Ahmed. E kur ai u erdhi atyre me argumente të qarta, ata thanë kjo është magji e qartë. Kurani na flet për ngritjen e Mesihut Isait në qiell dhe mohon vrasjen dhe kryqëzimin e tij. Dëshmi për këtë është fjala Allahut të lartësuar në surën Ali Imran ajeti 55, i cili thot: kur Allahu tha o Isa, unë do të marr, do të ngre tek unë, do të pastroj nga ata që mohuan dhe do t'i bëj ata që të pasuan ty mbi ata që mohuan deri në ditën e Kiametit. Pastaj tek unë është kthimi juaj dhe unë do të gjykoj mes jush për atë në të cilin keni pasur mos pajtim. Gjithashtu dëshmi është dhe fjala Allahut në surën Nisa, ajeti 156 deri tek ajeti 158, në të cilët thuhet: për shkak të mohimit të tyre ata nuk besojnë përveç se pak, dhe për shkak të mohimit të tyre dhe thënies së tyre kundër Merjemis një shpifje të madhe, dhe thënies së tyre ne e vram Mesihun, Isain birin e Merjemes, të dërguarin e Allahut, por ata nuk e vranë dhe as nuk e kryqëzuan, por ju duk ashtu atyre. Dhe ata që u përçan rreth tij janë vërtet në dyshim për të. Ata nuk kanë asnjë dijeni për të, përveç ndjekjes së hamendjes, dhe ata nuk e vranë atë me siguri. Përkundërzi, Allahu e ngriti atë tek vetja, dhe Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Të dashur vëllezër dhe motra, këtë na thot Kurani për Isain birin e Merjemes, paqja qoftë mbi të, i dërguari i Allahut, një ndër profetët e mëdhenj. Kur festohet ditëlindja e këtij profetit të madh, të festohet ashtu siç i ka hije, ashtu siç e meriton. Të përmendet adhurimi i tij, përpjekjet, sakrificat e tij për udhëzimin e njerëzve. E lutim Allahun e madhruar që të jemi pra në gjurmën e profetit Isa alayhis salam dhe qofshim inshallah të shoqëruar me të edhe në jetën tjetër. Allahu ju ruaj dhe ju bekof të gjithëve kudo që t'jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.